Tre persona mbetën të plagosur në dy aksidente në Lezhë dhe në Vlorë. Para ditën e së premtes, një nxënëse dhe një mësuese u përplasën nga një makinë pranë shkollës Kolin Gjoka, teksa po kalonin rrugën. Ngjarja ndodhi rreth orës 10:15 dhe fatmirësisht dy të plagosurat janë jashtë rrezikut për jetën. Mësohet se shkaku i aksidentit u bë parakalimi i gabuar i drejtuesit të mjetit tip Forestrad. Ndërkohë policia shoqëroi në komisariat shoferin që shkaktoi aksidentin. Ngjarja e dytë u regjistrua mbrëmjen e së enjtes në qytetin e Vlorës. Një kalimtar u godit nga një mjet tip Mercedes-Benz në rrugën transballkanike. Përpastoj kalimtari mbeti i plagosur dhe u dërgua me urgjencë për në spital. Sipas mjekëve, ai ndodhet jashtë rrezikut për jetën.